Të premten e fundit të muajit maj ka nisur edicioni 9 i festivalit Mural Fest. Si vjet, ky edicion i kushtohet gruas, muralet që do të realizohen këtë edicion po bëhen prej artisteve lokale, murale këto që po punohen në lokacionet të ndryshme të qytetet. Këtë vetë është edicioni 9 i Mural Festit që pëmbohet. Festivali ka fillu prej datës 31 maj, që ka me gjatë dhe në datën 7 qershor. Veçëria e këti vite është që festivali dedikohet qikave, grave në përgjithsi, përshka këtë titulli festivalit është Her Spotlight, edhe imi mundu që në fokus me qenë vajzat qikat në këtë vetë. Gjithashtu, kemi dashtë me qenë në fokus artistët lokale, për posë që kemi një artistën ndërkomtare që kemi marë pjesë, në përgjësien gjitha artistët lokale edhe gjithashtu edhe artivistët që kemi qujtë na, që tashmo veç janë bo artiste profesionale në këtë fushë. Kryesisht punimet janë këto ofër në Ferizajën, pikat të ndryshme, që shpëshjet edhe mrapa meje, këto është njëni prej lokacioneve, ka lokacionet ndryshme, po të gjitha janë në Ferizaj. Arsyeja pse i kushtohet gruas si pas koordinatorës është piknisja këti festivali, unis me vajza në ndërko janë angazhuar edhe meshkuj artist. Festivali që ka fillu starti i festivali, dhe më tonë, ka qenë është ndërtu prej grave. Edhe kemi mendu që në këtë vetë është mirë me a dediku dikuj që veç ka fillu në atë njërë, shtu që kemi vendos me qenë kjo temë. Gjithashtu, veçëria tjetër është që në festival ka me marë pjesa drejtoresha ekzekutive veçëa që e ka fillu festivalin, që e ka pru në këtë pjesë ku është. Gjithashtu, Lebivja, do me thonë, ka me qenë pjesë, është pjesë e line-upit. Do me thonë, tema që është Her Spotlight, edhe punimet kanë me qenë të tila, kanë me ju dediku grave, shtu që artistët kanë punu në skicat e tyre me a dediku kësaj teme që është kemi në këtë edicion. Kjo edicion është mbështetur nga Ministria Kulturës, Komuna Ferizaj dhe të tjerë sponsor.